Mjeshtri I artit pamor Pashk Përvathi ishte I ftuar në bibliotekën Marin Barleti, jo si piktor, por si shkrimtar, duke I prezantuar të pranishmëve një anë të re të krimtarisë së tij, Rrugëtimi Im, një libër jetës së autorit që sjell çaste dhe momente të ndryshme nga fëmijëria deri në ditët aktuale. Puna për këtë libër ka nisur disa vite më parë. Kam shkruar 2012 në 300 faqe të para dhe pastaj, duke ardhur në kohë, duke ndodhur në ngjarje, kam shkruar në ngjarjen. Pastaj kam shkruar në ngjarjen tjetër dhe edhe kështu është pjesa tjetër, por kam punuar 20 ditë në 2012 që kam shkruar 300 faqe të para. Ka disa arsye përse zgjodhi të shkruaj një libër për veten e tij. Po tash ky autori nga gjithkush jeta e tij vjen më vërtet, vjen më prekse, më e ndjeshme. Edhe unë besoj që unë isha ndjenjë ta shkruaj jetën time ashtu siç kishte ndodhur. Unë nuk kam lindur pranë borrave artistike për të marrë jetën e lehtë. Në vendin ku linda unë ose ku jetova unë, nuk ishte as piktor në Lezhë. Piktori para është diplomuar në vitin 1974. Dhe duke qenë kështu, mua më kishin ndodhur disa ngjarje të bukura që kishin shënuar jetën time për të marrë me këtë lloj arti. Me Shkodrën e lidhin kujtime të hershme. Dikur në spitalin e Shkodrës të infektivit dikush kur bëra një par letra si po thime tha, "O, tha, ty do të bëjmë piktor." Fjala piktor ishte për herë të parë më ka ndodhur në Shkodër. Dhe më ka ndodhur plot në gjare tjera që ishin të bukura për të shkruar, ishin të ndjeshme dhe ato mund t'i bëja vetëm unë. Pashk Përvathi me origjinë nga Manatia e Lezhës, njihet gjerësisht për publikun si mjeshtër I zhanrit të pikturës, duke prezantuar ekspozita individuale edhe në Galerinë e Arteve të Shkodrës.